Në shtëpinë të moshuarve në Shkodër e përjetojnë shumë ekipin e Vllaznisë. Televizioni Rzafa ishte në ambient të kësaj shtëpie në ditën kur Vllaznia luan ndeshjen e fundit të kampionatit për këtë edicion, ku një prej pjesëtarëve kishte bërë një poezi për ekipin shkodran. Jena në shtëpinë e moshuarve e presim me gëzim, me entuziazëm të madh, kemi besim në forcat tona se do ta fitojmë ndeshjen. Për këtë kam shkruar edhe një poezi. O Vllazni, morë Vllazni, Shkodër lotësia sot e ti. Gjuni fort e shponi rritën, krenor e nini vetën, knaqemi e gëzomi bashk, zemrat tona të i dosht. Azili plëtsve ju rën titullin e 10 kampion. Në ka pëlqyje mjaft, po ka pas edhe rasteve bon gole, adin, po këto janë momente, edhe shpejtësia bën punën e vetë e merrera. E jemi knaqër, derisa kam me orë deri këtu, na besojmë që do t'jemi krenarë gjithnjë. Është klub, super klub, në Shqipnia super klub, me tradita, me gjitha gjanat. Puna është me marë titullin, se për kupën e Republikës, asë që i diskutohet me Skanderbeu në Korçës. Pa puna me marë dhe titullin. Me një që ka se lidhën me shumë faktor, edhe me nëjshin që ka Teuta, si në mësu me lokomotivën, nëjshin që ka për Teuta, po një golat, edhe e shqiptoj një golat, tre golçe, katër golçe, që ashtë kërësisht e mundshme. Ndërko, drejtori i shtëpisë të moshuarve Shkodër, Fatjon Hoxha, tregon për emocionet që kanë këtu të moshuar për ekipin e Vllaznisë. Kjo pritet me padurim, gjithë shpresojmë që Vllaznia dalin kampionet, marrin titullin, ka qenë një sezon i shkëlqyer, gjithashtu edhe në shtëpinë të moshuarve është një kur hap pas hapi Vllaznia me të mira dhe të këqija të veta, si thosh, me ngritje zbritjet, por këtu ka pasur një gëzim tjerëzakonshëm, sepse janë shënuar shumë gola, janë arritur shumë fitore, dhe them drejtën me padurim e shpritur fundjava kur lunte Vllaznia dhe gjatë gjithë javës diskutohej për Vllaznin. Vërtet, na vjen shumë keq që paktën kjo ndeshje e fundit ishte me tifozë dhe titulli të ngrihej me tifozë, por kështu erdhen rrethana dhe shpresojmë që dhurata më e bukur që mund të na bëhet Vllaznia do të ishte titulli kampion, pavarësisht se kjo nuk varet vetëm nga Vllaznia, por shpresa vdes e fundit dhe ne deri në momentin e fundit shpresojmë që ta marrim titullin pasi e meritojmë se kemi dhënë ti kampionat më shumë se gjithë ekipet tjera. Vllaznia është në zemrat e çdo shkodrani e nuk mund të bëni përjashtim as pjesëtar të kësaj shtëpie.